Në këto momente do të shkojmë shumë larg për të realizuar një lidhje të drejt për drejt me Skype. Do të shkojmë në Nepal, sepse aty ndodhet në këto momente mjeku infeksionist zoti Erion Dasho, për të folur pak në lidhje me lijen e majmunëve, çfarë konsiston kjo sëmundje, si përhapet dhe si duhet të mbrohemi. Doktor, mirëmëngjes dhe faleminderit shumë për kohën tuaj. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Një korrigim të vogël do bëja, unë nuk jam mjek infeksionist, unë jam ekspert i shëndetit publik. Ndjes. Dhe sigurisht që mund të flasim për të gjithë aspektet që lidhen me shëndetin publik për sa i takon lisë majmunëve. Më mirë akoma për specifikimin dhe faleminderit, doktor. Duket sikur Evropa edhe bota po e rrit shkallën e alarmit për shkak të përhapjes së lijes së majmunëve. Çfarë është konkretisht dhe sa të rrezikuar jemi ne? Atëherë, lija e majmunëve, si që tregon edhe emërtesa, është një sëmundje infektive, e ngjashme edhe me format e tjera të lisë që qarkullojnë midis kafshëve të tjera, dhe shkakton një klinikë të ngjashme, klinikë të cilën qytetarët besoj janë informuar gjatë kësaj kohe, janë kryesisht ato në manifestimet kutane, të cilat sigurisht kanë qenë karakteristik për popullatën e majmunëve në vendet e Afrikës. Ka qenë një sëmundje e cila shumë rrallë ka bërë kalime në popullatën njerëzore dhe ka qenë një rastet ishin raportuar deri tani kryesisht vetëm në zonën e Afrikës dhe në personat që kishin kontakt fizik me majmunët. Pra, janë vende ku majmunët mund të kapen për sa i takon asaj që quhet tregtia e kafshëve shtëpiake, pet trade. Janë zona ku majmunët mund të përdoren për konsum nga gjahtarët, pra gjuetia dhe përdoren për konsum nga popullata. Pra, kryesisht në përmjet këtyre formave kishte kaluar, kishte bërë kapërcimin lija e majmunëve nga popullata e majmunëve në popullatën njerëzore, por aftësia e këtij virusi për të përhapur në popullatën njerëzore ka qenë e limituar dhe ka qenë e kufizuar vetëm në këto vende të Afrikës dhe ndodhin shumë rrallë. Pra, pasi kishim një shpërthim, ai kufizoi në disa persona që ishin personat e afërt të kontaktit të rastit të parë. Transmetohet kryesisht nëpërmjet prekjes dhe transmetohet është një virus relativisht i vështirë për të transmetuar në ndryshim nga format e tjera të lisë. Doktor, më fal, një ndërhyrje. Ju that transmetohet nëpërmjet prekjes, pra nëse ne kemi një kontakt, po themi nëse japim dorën, pa ditur që personi është infektuar dhe nuk ka ndoshta ato shenjat që po qarkullojnë fotove që po qarkullojnë në internet, ne mund të infektohemi automatikisht? Po, por eficienca e transmetimit nuk ka qenë kaq e lartë dhe nuk ka qenë, sepse ju e mbani mend gjatë kohës së Covidit sidomos, u fol gjatë për eficiencën e transmetimit. Pra sa i aftë është, dhe kjo ka të bëjë me dozën minimale të infektimit, pra sa i aftë është një virus ose një mikroorganizëm për të kaluar nga një person i infektuar në një tjetër. Në rastin e lisë së majmunit, qoftë për shkak të dozës minimale, qoftë edhe për shkak të veçorive të virusit, kjo eficiencë transmetimi nuk ka qenë aq e lartë sa të garantonte shpërthimet dhe kalimin e lisë majmunit në një situatë epidemie. Për këtë arsye, deri tani pra ka qenë një sëmundje e kufizuar në vendet afrikane ku ndodhte të kalimi, siç e thash, ka popullata e majmunëve te popullata njerëzore. Ajo që e dalon nga format e tjera të lisë, për shembull kemi lin njerëzore, sëmundje tashmë e zhdukur që prej vitit 1983, rastet e fundit të shfaqura në vitin 1983 ose 82 në Etiopi, në qoftë se nuk gaboj, dhe prej asaj kohe nuk bëhet më as vaksina kundër lisë. Pra personat që kanë lindur pas vitit 1983 nuk e kanë kryer vaksinën e lisë sepse sëmundja u zhduk. Kjo për arsye se virusi i lisë është një virus që ekziston vetëm në popullatën njerëzore dhe në stajt e një programi vaksinimi efikas u arrit që ai të çrënjosej nga popullata njerëzore. Dhe sot nuk kemi më li praktikisht. Janë vetëm disa
janë vetëm disa kampion që ruhen në laborator në kushte shumë specifike dhe në kushte sigurie tepër të lartë dhe nuk kemi më li njerëzore. Ajo sëmundje e cila ishte transmetohej lehtë dhe në të njëjtën kohë shkaktonte edhe një vdekshmëri tepër të lartë. Pra, nëse i referohemi situatës së para 40 viteve kur kishim ende epidemi të lisë, pikërisht ky virus, virusi i lisë njerëzore, variola vera që quhet, arrinte të transmetohej me një eficiencë shumë të lartë, të shkaktonte klinik shumë të rënd dhe të kishte edhe një mortalitet të lartë. Ndërsa forma të tjera të lisë, vim për shembull një lie e cila është shumë e shpesh dhe është edhe është e shprehur, është evidente kudo, ajo që quhet lia e dhëmbëve. Po. Lia e venve është dhe në qofë se i referohemi dhe historisë të vaksinave, pikërisht në sajt observimit të lisë të venve, lindi dhe ideja për të prodhuar vaksinën e parë, që ishte vaksina që u prodhua pikërisht kundër sëmundjes së lisë. Ka qenë para disa qindra viteve mjeku Edward Jenner, i cili observoi se personat që kishin kaluar linë e venve e kalonin më lehtë linë njerëzore. Dhe këtu lindi dhe ideja e parë për vaksinën, e cila u përpunua më vonë dhe sot ne kemi të gjitha ato vaksina ndaj sëmundjeve infektive. Lia e dhënve është një forum që ka klinik shumë pak të shprehur se lia njerëzore dhe kryesisht shfaqet e mjelset, sepse ishin mjelset ato që kishin kontakt të përditshëm me baktit dhe gjatë procesit të mjeljes ato infektoheshin dhe pastaj rrezikonin përsëri ta kalonin infeksionin tek personat e tjerë të rrethit të ngushtë, por përsëri me një eficiencë transmetimi që ishte shumë herë më ulët se ajo e lisë njerëzore. Doktor, ndërkohë, të gjithë ata të cilët janë vaksinuar kundër lisë së dhënëve, për cilën ju sapo folët, ku futen edhe fëmijët e lindur të viteve të fundit, besoj është në protokollin e vaksinave, lia e dhënëve. Po. Okej. Okay. Ata fëmijë, persona të rritur, të gjithë ne të cilët jemi vaksinuar nga lia e dhënëve, jemi më pak të predispozuar për të prekur nga lia e majmunëve, pra kemi mbrojtje më të lartë? Ajo që ne jemi të vaksinuar, nuk është tamam, është ne jemi të vaksinuar kundër varicelës, ajo që njëhet ndryshe edhe si lia e shpendve, chickenpox në anglisht. Pra ne jemi të vaksinuar, fëmijët janë të vaksinuar kundër varicelës dhe të paktën në një studim të fundit që unë isha duke lexuar para disa ditësh, personat që janë të vaksinuar kundër lisë njerëzore, pra kundër variola verës, ata që janë brezi i lindur para vitit 1983, është e sigur që kanë mbrojtje më të lartë edhe ndaj lisë majmunit. Për varicelën, ose për vaksinën e varicelës, ose të lisë shpendve, më duhet të informohem, mos të kesh informohem publikun, sepse nuk jam i sigur dhe nuk kam lexuar diçka të sigur që të them me siguri, nëse vaksinimi ndaj varicelës arrin të ofrojë edhe mbrojtje në raport me linë e majmunëve. Nuk mund të shprehem për këtë sepse nuk kam lexuar diçka të sigurt që mund t'ia transmetojmë publikut. Ju kuptoj. Ndërkohë, nëse flasim për moshat që mund të preken më shumë nga lia e majmunëve, doktor, ka të paktën informacionet e para nga botime shkencore apo nga autoritetet rëndësishme një lloj përcaktimi se cilat janë moshat më të riskuara dhe gjinia më e riskuar, megjithëse u përfol që është një sëmundje që transmetohet më shumë për shkak të kontakteve seksuale, sidomos kontakteve homoseksuale. Nga informacionet që un kam, nuk e di sa e vërtet është. Kjo e kontakteve homoseksuale ishte më tepër sepse përhapja epidemisë u lidh me një aktivitet të organizuar në kontekstin e Gay Pride që ishte disa ditë më parë. Pra ishte një aktivitet i tillë i cili organizuar në Ishull Kanarje dhe atje ishte një rast me monkeypox, me linë e majmunëve, i cili kaloi edhe në atë grup pjesëmarrësish në atë takim. Pra, përsëri nuk është se ishte marrëdhënia seksuale kryesorja, por ishte kontakti midis atyre personave, kontakti i ngushtë, i cili kuptohet gjatë marrëdhënies seksuale është edhe shumë i ngushtë, i cili ishte përgjegjës për transmetimin dhe për të gjithë këto raste që u shfaqën tashmë dhe u përhapën në të gjithë botën.
Ndërkohë, dua t'ju pyes pak në lidhje me hepatitin akut tek fëmijët, doktor. Si paraqitet situata, sepse ka patur raste alarmante në Britaninë e Madhe, por jo vetëm, edhe mjekët ishin gjithmonë edhe shkencëtarët në kërkim të gjetjes së shkaktarit të hepatitit akut, që prekte mëlçinë. Hepatiti akut ishte një shpërthim e cili u konstatua në shumë vende europiane, kryesisht në Britaninë e Madhe, i shfaqur kryesisht në fëmijët nën moshën 5 vjeç, i cili në raste të caktuara u pasua fatkeqësisht edhe me situatë klinike shumë të rëndë, që arriti deri në pamjaftueshmëritë e heparit, insuficiencë hepatike, dhe që në shumë raste u ishte edhe e pakthyeshme dhe u bë shkak për të realizuar transplante hepatike të këta fëmije. Origina ngeli është edhe sot e kësaj dite ende e panjohur, dyshohen se është një adenovirus, është një tip, një familje e madhe virusesh, të cilët zakonisht shkaktojnë fenomene respiratore, por që në këtë rast dyshoj se shkaktuan edhe prekjen hepatike duke patur si pasoj edhe insuficiencën deri në të insuficiencë të parikthyeshme, pra që u bë shkak edhe për transplantet. Pati shumë diskutime, pati shumë spekulime, por ende dhe sot e kësaj dite nuk ka një verdikt përfundimtar se kush e shkaktoi këtë patologji dhe se ka një rrezik që mund të vazhdojë edhe në muajt apo në vitet që vijnë. Të shpresojmë që jo, sepse kur bëhet fjalë për fëmijë, ndjeshmëria është akoma dhe më e lartë. Një pyetje të fundit, shpresdhënëse, shpresoj doktor. Mund të themi që kemi shpëtuar nga virusi SARS-CoV-2? Apo mund të ketë ndoshta një rikthim? Të paktën kemi shpëtuar nga këto forma që kanë qarkulluar deri tani, pra deri tek varianti Omicron, pra kemi parë se imuniteti i mëparshëm edhe kur nuk ka arritur të shmang infektimin me variantin Omicron, të paktën ka reduktuar në mënyrë të ndjeshme klinikën dhe ka shmangur në një mas të madhe humbjen e jetës. I referohem rastit Gjermanisë, ku qarkullimi i variantit Omicron, ndonë se u shoqërua me qindra mira të prekur, vdekshmëria ishte më pak se 1 për 1000 në valën e fundit të pandemis, që ishte në mars edhe në mars të këti viti sidomos, që u ra më vonë në muajin prill. Pra, të dhenat flasin se në këto variante që i qarkullojnë deri tani, imuniteti edhe kur nuk shmang infektimin, shmang komplikacionet, shmang humbjen e jetës. Imuniteti që mund tjetë i kryqëzuar, pra mund të vi ose nga kalimi i formave të mëparshme të virusit, ose nga vaksinimi. Fatkeqësisht, në rastin e SARS-CoV-2-shit, pam që është një infekcion relativisht i vështirë për të parashikuar, ose shpesher parashikimet u bënd të pamundura. Nuk e dim se që mund të rezervoj qarkullimi në ato populata që nuk kam patur qarkullim të mëparshëm, bëjmë fjalë për Kinën në këto momente, ku populata ka patë është vaksinuar në përmjet vaksinave të ndryshme që janë prodhuar në atë shtetë, por që nuk kemi patur dhe nuk dim se nëse do të ketë ose jo shpërthime të mëtejshme, përvoja të regoj që ku do ku ka shpërthime, ka edhe rezik për të kryuar variante të reja, mutacione të reja të virusit. Për ta përmbledhur, do të thoja që në gjykimin tim, Europa tashmë, si rezultat i vaksinimit dhe i formave të mëparshme të sëmundjes të virusit që ka kaluar, unë gjykoj se është tashmë imune në raport me shpërthimet epidemike. Rreziku për individët, unë gjykoj se ende ekziston, dhe për këtë arsye rekomandohet vaksinimi dhe ripërsëritja e vaksinimit për të gjithë individët, sidomos atyre në risk. Unë ju falenderoj shumë, doktor, për intervistën, për bisedën bashkë dhe shpresoj të kemi të tjera lidhje të drejtë për drejta, sidomos kur bëhet fjalë për shëndetin dhe për situatat e viruseve që duket sikur sa vjen dhe po shtojnë më shumë ose duket sikur ne jemi më sensibël ndaj asaj se çfarë informohemi dhe dezinformohemi ndonjëherë, duhet ta themi këtë.
Atëherë, gjithmonë të mirë pritur, më vjen mirë që komunikojmë me publikun dhe ndajmë informacione qoftë për të qetësuar, qoftë edhe për të sqaruar rreth fenomeneve të ndryshme që shfaqen qoftë atë kur janë ato pandemike, qoftë edhe kur janë temat të lidhura me shëndetin. Faleminderit. Dhe kjo është e rëndësishme, faleminderit, ju uroj shëndet dhe gjithë mira, doktor.